dikush në New Jersey të martën mbrëma fitoi çmimin e parë të Mega Millions prej 1.12 miliard dollarësh. Numrat e të rrequr ishin 7, 11, 22, 29, 38 dhe 4. Bileta fituese u shit në New Jersey sipas faqes së internetit Mega Millions. Deri në shortin e fundit, askush nuk ishte përputhur të 6 numra dhe nuk ishte fituar çmimin e parë të Mega Millions, që nga 8 dhjetori i vitit të kaluar. Çmimi është i 8-ti më i madh në historinë e lotarisë amerikane. Mega Millions luhet në 45 shtete plus Washington DC dhe ishujt e vegjër të shteteve të bashkuara të Amerikës. Thank you.